Hej njerëz, përshëndetje, unë jam Blumi edhe mirë se erdhët te një video e re, e jam ja mirë se erdhët te një lojë e re, e që sot kena me lujt Stories to Tell, Grable Stay. Është një indie horror game, shpresoj që ka me ju pëlqy juve, edhe mos harroni ma bo subscribe, like edhe comment, gjithashtu ju falenderoj krejtve që i kena bo 500 sub. Faleminderit shumë. Okej. Na po fillojna me lojën. Më thënë është një psychological horror game. Edhe që u bu prej një fëmije 15 vjetë. Okej. Të më thonë 15 dhe 20 minuta për më ka me shku. Hi, my name is Tabax on the internet. I had this nightmare on the summer of 2023. I clearly remember that I was going to a house in the middle of the forest. There is where the nightmare began. Okay, për ka dhënë këtë që e ka po një nightmare e ka post në vitin 2023 edhe kon me this forest, me this shme thonë, pylle, ta të shme thonë edhe u shku të një shpi. The door was locked, the key was under the toolbox. Okay, dora, dira ka po në mshil, edhe këka konë nër një kuti. Ama të është jena të shku që të përmas me këqyrë? A mëna me gjetë që ato? Që të përka dritarja? Okej. A, në është është në qëto toolbox. Në qëto kuillojnë të sene, për shpejat, që me thonë. Që? Qysh me e ke lonë qilë? Që? Hajde, qilësin e gjetëm? Agregat. Okej. A, po që të kërka një përmbeturina. Okej. S'pas ka kur gjë. Që të kërka një shpi. Edhe kjo si toilet. Okej. Që të kërka një shpi, po kjo është shpi e tjetër kojna, nuk është e jona. S'po më shumë hi. Kur nuk po më shumë dalë kënina. Okej. Kjo është shpia ku kena me këqyr a kona i sana ju. O qeltira. I remember I had just walked through the door, and the moment I stepped inside, I urgently needed to use the bathroom, but before that I had to throw out the trash. Okej, këtina jo pas ka dosh njerë me njëherë me shku në banjë, po para se me shku në banjë, kë ka duhet me gju këta beturinat. I hadn't picked up the two garbage bags, si pas na marrë për të dhe dy qetë të mbërlugët. Ku janë mërë ato? Në shpëret. Të frigë të vërba. Qas pëska. Pizza. Kush ka hëngër pizza pa mu? Okej, një qek qavin me qekiqet e televizori këtë. Okej, që të të kërka shpia, qas paska. Shumë nice, by the way. Okej. Kush i ka vëzore librat të në tokë? Okej, sa tërë të kërka bre? Aqe. E morëm. Oh, të si gaming setup. Okej. Të të kërka dhoma. Komentit. Hajde do. Hajde po dalëm. Po shkojna me gjujt që ta një bina prap. Edhe e morëm atë... Hej. Hej. Kush je morite, sorry who you are? Sorry. I am undercover detective. Okay, I am undercover detective from the Greywill Police Station. Këtë kërka detective. Have you seen the news? I ke po po të lojmet? Jo. Na jena tu i pas do probleme me këta burgosrit që jenë arrati, dhe më thonë. Edhe kena po të qëtu të shkrivan, we have search, just be careful, okay, po kena qitë të patrolla, po të bënë kujdesshëm. Tregon po çdo send qa nevojitet. Allah se i thënë bashkë mishtina. Okay, by the way, qa po rrën me i para shpis tem? Sa interesant. Okay, qëtë? Oh my God. Kur shku, ose o hi mrena. Qa ka me lip mrena? Që që libra që shënë të cukë që bang. Okay, finally, do të me në kryqet punën e vogël. Sorry, ama it's just a game. Është veç ndjuj. After I finished going down to the bathroom, I had to do some work, homework on my computer. Okay, që dera, se këshërëm më shilë këko. Okay, mase që i krytëm pa që të kërëm po tash të detyra në kompjuter. Ora 12:42, edhe kena një do zhurma, do më thonë. Mase që i kom përfundu detyrat, na do të me shku edhe me këqyr. Kush është tek është? Hajde, ka dole të poshtë. Ku. Okej, unë nuk e di për pse, ama unë e kujtoj që dera u kon krejt qelë. What? Pse më sujnë me hi? Budallag prem. Hajde, zoti madh. I remember the sink turning on. I had to go check and before finishing my homework. Ka lëshu të më thënë ajo banjë, që është lavaboja. A që kjo? Pse më nga? A që kjo vëllai? O, ku ku më shiliti kur dera në banjë. Pak e frikshme që kjo? Pse më rëndejë? While I did my homework, the generator switched off to turn it on. Nuk e di që pas ka bo që këllu jam po dhe që ka bo prej një fëmis 15 vjetë, pak të të defekt pas luja shko, ku që nuk pat naj send që më në ty me tregu, need gasoline to start the generator. Okay. I remember having gasoline in a closet in my room. Ku ke po te me pos gasolin në dhomë gjumit? E në klasë do të kujtë në të ishot. Okej, për shku... Oh, ku që dikush... Kush je mëre te? What? Që? Ka, amo mirë që go prej një fëmis pas më gjithë halal, kështu që nice. Ah, pa më rë shkollë, va. Okej, që? Ka që së në generator që është? Po bën. Finally. You scared me. I'm sorry, I didn't mean to. I didn't mean to. By the way, what are you doing out here? Try to book po thatën këtur. Oh, I see. Is there any news about the killer? But te bre je killer, not yet, but we have some patrols in the area actively searching. Kena pat patrollat që po këshyrin. Stay safe, po të shkëm shpreha për na, fëdime. Ku duhet bre njëre? Ora 3:27. Okay. And to see what all of you first, what about... Këtë dhe më thonë, ka konë ora 3:27 dhe ka qu shkoke i një zhurmës nalt. Që e pas ka po të qeja banje, që t'ja? Banja, toaleta që shmi thonë. Hajde. Ka, hello. Qa je të bo mëre këtë? Ah, I'm just nothing. What do you mean, nothing? I just hear you making a lot of noises. Sorry. Please don't make me call the police with always fuss. Mos më shtë me ta thje policin që i të bërë zhurëm. Që po vjen po, it's different. This is not the usual smell of the toilet. You know what? I will just leave. Have a good night. Ka, ku ma di qa të buke këtë? Run. Kujtohet që jam ime. Që nga ma i dirën? O ne, në të vërtet kërë s'kisha vëdzu, i na të shkujsh është e nalt. O ne kërë një du pësha vëdzu në shkollë, që është dullqke. 4:27, it was been a very strange night. Kom po një natë shumë katastrofë. Unë po të zgjova shko këj gjumë të më tha në roomën, në dhëmën tjetër. It was terrified when I hear someone in the room next to mine. I had to get out of the house as soon as possible. Na do me do më thënë prej shtëpisë në mënyrën e më të shpejtë të mundshme, për qysh me dalë për këtë udhë. Hajde, hajde, hajde. Hajde, po dalim, po dalim, po dalim. Pa unë më konë që këtë jem shellë. Oh my God. Ma një të zemra. Më ke di pse kam këtu. Të ndjenja është e pasë me ndodhi çka. Ke kena marrë çekiçin tash në me thytirën? Ose, po, okej, jo me thy këtë ku ka qiltira, what the F? Okej, që është përfundimi i dytë, escape ending, që jena I jump out the window, knowing there was someone in my house. Unë pas kam këty për zotorës, të di që dikush në shtëpi tem, përse që ka pëlqy loja. Okej, nejse qëtu. Unë e pelu edhe pjesën prej ku fillen, dhe me thonë, përfundimi i keq, se na përfundimin e mirë e morëm, po përfundimin e keq, të këshërëm qa është të përfundimi i keq, kaka, dikush dhe me thonë pëllën me qilë dirën. Plus muzika që të bërë shumë dramatike. Hajde. Ku po para menaj. Okej, jena po shkina drejt e kje dhoma. True ending. O dhe më thonë që kështë përfundimi vërtet. This is how my nightmare ended. I got stabbed and woke up immediately. I hope you like the game. Të më thonë kjo kom veç një ëndër, një nightmare. Tu e ka plagos edhe që këtu ishin dy përfundimet e lojës, shpresoj që ka pëlqyer juve gjithashtu edhe mu. Edhe loja që mi keni propozu, shumë shpejt kanë marrë në kanalin tem. Unë juve ju tham faleminderit për krejt edhe Allahu i rujt ju dan shumë dhumi. Na shihemi në videon e radhës. Bye bye!